Zoti Berisha, 8 minuta keni në dispozicion. Jo, janë 21 minuta për gjithë deputetët jashtë grupeve. 8 Zoti Berisha, 7 Zoti Vasili dhe 5 Zoti Kledis Çeliku. Jo, zonjë, kam 11 minuta. Natyrisht, ju do donit mos kisha as një minut, por zërin tim dhe të vërtetat që unë zjev, që unë them shqiptarve, ju nuk mund t'i pengoni kur dhe as njëherë më asgjë.